Po, Shkodra, më fix në orën 23 ishte paralajmëruar që këtu në aeroportin Adem Jashari të mbahet një konferencë për media nga prokurerët institucional lidhur me arritjen e udhëtarëve nga Kroacia të cilët u aksidentuan prapi kryesisht në shtet ditë më parë. Megjithatë, ajo nuk ka ndodhur e nuk e di nëse mund të them, por këtu para aeroportit Adem Jashari është një kaos ashtu pasi që as familjarët nuk po e din se në fakt ka do të vinë familjarët e tyre të cilët po i presin, derisa as për media nuk është dhënë asgjë lidhur me konferencën që është paralajmëruar që nga mesdita. Në fakt, ajo që po kuptojmë ne këtu sa po qëndrojmë në vendin e ngjarjes është se nga një zyrtar policor pra po del dhe po i thërret familjarët për të hyrë nga kjo port, aktualisht që po e shohim që po del një vetur, pra po shihet që brenda ka familjar, e me gjasë është edhe dikush që është kthyer nga Kroacia aktualisht. Kështu, pra me radhë familjarët me vetur po hynë nga ajo port, po i marrin familjarët. Ja, polici po dal jashtë. Këto, po. Po i thërret, po, shkoni familjarët. Po i thot, shkoni me në veturën, pastaj e janë këto, pritni dhe hynë në këtë port. Kur ajo po hapet, ata po hynë, po i marrin familjarët e tyre dhe po dalin jashtë. Pra, kjo është organizimi që ne po e kuptojmë sa po qëndrojmë këto. Pra, polici ka një flet në fakt në dorë dhe i ka të gjitha emrat e familjarëve të cilët pra po presin këto para hyrjes së aeroportit. Ata po i thërret, të njëjtit po hynë, po i marrin dhe po dalin jashtë. Ne në fakt sa qëndruam këtu pam që nga kjo derë dalën diku më shumë se 10 vetura zyrtare, gjithashtu edhe 3 autoambulanca. Në njërën nga vetura zyrtare në fakt e pam që ishte edhe kryeministri i vendit Albin Kurti, megjithatë i njëjti nuk u prononcua për media, asgjë tjetër vetë se ne i pam që ishte i pranishëm pra këtu në aeroportin Adem Jashari, gjithashtu u përmend që brenda në aeroport aktualisht është edhe ministri për punë të brendshme Gjelal Sfeçla, por konferenca e paraqartë ndodh pra në orën 23. Ende nuk ka ndodhur, ose nuk është dhënë ndonjë informacion nëse e njëjta është anuluar. Ne po qëndrojmë edhe mandej këto që të shohim se çfarë në fakt po ndodh dhe gjithashtu edhe ndjesitë e familjarëve që po i presin më të afërmit e tyre pas asaj që ndodhe. Pra vetura tjetër po hyn bashkë me disa të pranishëm, porta hapet dhe pra familjarët e ardhur nga Kroacia po largohen kështu drejt shtëpive të tyre nga aeroporti ndërkombëtar Adem Jashari. Para se të kthej linjën të kjo në studio, në fakt desha të sjell edhe një intervistë nëse mund të gjejmë dikën nga familjarët, sepse paraprakisht të njëjtit u ankuan për këtë organizim, pasi ata nuk i kishin në dieni nëse institucionet pra do t'i bartin deri në shtëpi të ardhurit nga Kroacia, apo do t'i marrin këta me vetur, apo si është organizimi në tërsi, pra po shihet që vetura po kthehet prapa me gjas, nuk e ka rendin tashë të hy, ose është bërë ndonjë ngatres. Pra familjarët të cilët kanë ndalë këtu në aeroport janë pak sa të mlefosur me këtë ngjarje që po ndodh ose me këtë organizim nëse mund të themi të institucioneve përgjithse. Po provojmë nëse mund të sjellim një intervistë me dikën nga qytetarët, cilët po presin këto ndërruma, mund t'ju pyesim shkurt si po ju duket? Po pyeti gjithë atjesh, po çka më duket? Vallai ne u bë gat ball. Që sa jeni të prit, jo? Jemi të prit për 6-15 dhe. Kemë menu që vinë ma herë, pak, po falë me zotit ma se herë dhe mirë fartë. Po, kënd po e prit një edhe... E pres gru në laut edhe djallin e djallit laut. Po ma se herë dhe mirë falë me zotit. Por, po të thoni që jeni të prit prej orës 18, si pjo duket kjo organizim, a keni ditur që... Organizim jo i mirë, veç mirë, masina erë dhe në mirë balë. Si është gjendja e të lënduarve pra familjarëve të ujtë? Nuk o kesh, mas i kanë mështu me jetë, kanë mështu pa thymje, pa këto lëndimet leta jënë, po mirë janë tashë. Cilat janë emocionet e juja pra pas kësaj ngjarje dhe që po i pritni? E mija janë më të parat kur kom folë, kom ditë si janë gjallë, atëherë jenë përmalu pak. Pak jo për shumë. Atëherë kom pas dhimje për gjithë ata që kanë vdekë, zotë ju një moftë, aty në familjarëve të tyne që kanë shkuë, mu kanë dhimë, familjarëve të vetë, mu e zdo kujnaj.
Pra ju llogarisni që të prit